që territohen është nga dora e njeriu. Po si ka mundësi që shkon një dorë njeriu, dakor, po si ka mundësi që shkon, po tek një e pabanuar. Kjo me qëllim për të ndërtuar diçka. Nuk është, nuk themi që është vatra zjarrit të shkostatuar në banesë. Në banesë ka ardhur nga jashtë, po që është djegur mund të jetë djegur nga një person i kalimtar, për më pak më parë për përmendi bishtin e cigares, i cili e cila ka temperaturën e flakërimit 175 gradë. Një bisht cigari mund të shkaktojë zjarr normalisht nëse hidhet në tokë nga pagudësia, nëse nuk hidhet në vendin e duhur ose nuk fiket të paktën kur hidhet në tokë. Unë jam kurioz të di a ka Shqipëria piroman. Për sa kohë kemi vatra zjarri absolutisht që ka piroman. Do të thënë kur them piroman me qëllim në vetvete, me qëllim në vetvete për të shkaktuar zjarr. Ata që shijojnë zjarrin. Para dytë javën që shkojnë e patëm dy vatra zjarri paralel në zonën e Kavajës dhe në Rrogozhin për dy bashkitë. Kemi pasur dy vatra në të njëjtën kohë. Absolutisht që ka dhe të shoqëruar në këtë rast nga policia e shtetit në të dy vatrat. Dhe asnjë vatër nuk është rastësisht me apo pa qëllim, me kujt. Nga pakujdesia apo nën kujdesin e dikujt që do ta bëjë këtë gjë, patjetër që kemi piroman në terras. Piroman quhen thuaj, si me dash si pa dash, përderisa e dinë që në një zonë të thellë të Elbasanit kemi pasur një vatra zjarri dy orë nga Elbasani, Zavalin mos gaboj quhet fshati, dhe një orë me këmbë për të vajtur tek vatra zjarrit. Dhe kjo është ajo që na shqetëson dhe pikërisht ne vatrat e zjarrit nuk arrim të menaxhojmë si shërbim zjarfiks. Pasi shërbimi zjarfiks është kryesisht për zonat urbane. Nuk është shërbim zjarfiks për malet, pra për pyjet, për edhe kullodat. I mbajmë nën kontrol dhe këta, por mos harrojmë, ne kemi prioritet të jetën e njeriu që janë zonat urbane, që nuk duhet i lem 24-24 në asnjë rast zbuluar. Por dhe djegja tokave, pastaj kullodave, sepse bëhet problematik. Atë përmenda zonë e Elbasani, në 3 orë nga Elbasani, nëse flasim në 3 orë larg, 2 orë me makinë, me mjetë, dhe 1 orë me këmbë që zjarfiksit vend të kvadra zjarit, a mundet që një vatra zjarit shkaktohet vetë? Atëherë do thotë që në shumë pak raste ndodhë që nga kushtet atmosferike një fund kavanozi apo një rrezatim që mund ndodhi, pra janë dhe ata që shkojnë për të bërë qef, pra zoti Cara, që marrin një tent me vete, marrin ndoshta një bombul të vogël, gazi, bëjnë një zgarës, unë e kam erë këtë pyetje punën e zgarës, sepse shqiptarët e kanë qef të bëjnë çik zgarë në zona. Ti ke gatruar shqiptarët me amerikanët. Jo, jo, i bëjnë. Plus kemi dhe turistë tani që na janë. Po, po për zgarë. Dhe kemi turistë që na kanë ardhur. Pra, ka qenë problematike edhe qefi i turistëve, përsa i përket edhe zjarrit. Edhe qefi i turistëve ka bërë që në disa raste mundet të shkaktohen vatra zjarri. Vendimi e ka të përcaktuar qartë nga data 30 prill deri në 1 tetor, është ndaluar kategorikisht që të ketë barbecue edhe çfarë këto çefe. Ska barbecue njerëz. Çefet duhet të jenë të kontrolluar, le të themi, paktën për rastet e. U njoftua faktikisht që para disa ditësh që do të ketë një afat kohor që nuk lejo dhe mund të gjobitesh edhe për një zgarë apo për një hellë apo për një barbecue. Vatra zjarri është e dënueshme me masë administrative, por edhe me kudo sipas kodit penal edhe me burg është nuk është e mirë. Nuk është i mirë burgu, por normalisht nëse do të shkaktosh një vepër penale dhe duhet ta huash në mënyrë që edhe të ndërgjegjësohemi më pas që mos kemi më situata të tilla, pasi thash kemi dëme kolosale, kapacitetet vetëm 24 orët e fundit kemi pasur mbi 700 forca operacionale zjarfikse, forca të ushtrisë, organizata të tjera zbatuese, mbi 130 mjete të vënë lëvizje për të ezauruar, për të mbajtur nën kontroll të vatra zjarri. Gjë e cila bën ndoshta dhe shpeshherë vimin në vështërsi, pasi në fund ditës dhe këto gjitha kapacitetet po i ezaurojmë në shuarin e vatrave të zjarrit dhe edhe zjarr fiksit për të asaj që kanë për detyrë ligjore janë njerëz në fund ditës dhe po kemi parë në terren që është e vërteta për shkak situatave dhe duket sikur se thoni dhe ju vetë mjaft e lodhshme sepse edhe infrastruktura nuk ka qenë e kollajshme, të ecësh në këmbë sepse thatë forca zjarfikse janë kryesisht për zonat urbane. Ka qenë e vështirë dhe u është dashur keni edhe bëni kërkesa për vullnetarë ndoshta për t'ju bashkuar. I kemi